Me rastin e 31 vjetorit të eksodit masiv të mira shqiptarve, presidenti Ilir vlersoi Yllbardh Bodinakun me dekoratën e artë të Shqiponjës. Kreu I shtetit solli në vëmendje ngjarjen e dykorrikut të vitit 1990, si dhe apeloi për një Shqipëri europiane ku të rinj të ndërtojnë të ardhmen e tyre. Mbi 5000 shqiptar guxuan dhe u larguan gjatë atyre ditëve që njihen si ngjarjet e ambasadave. Ndërkohë që me qindra mijëra të tjerë u larguan më pas përmes eksodeve. Ëndra e një Shqipërie si gjithë Europa vazhdon ende e paplotësuar edhe pas 3 dekadash. Ndaj sot është edhe një ditë angazhimi që të punojmë më fort, me vendosmëri dhe përgjegjshmëri maksimale për të shlyer këtë detyrim që I kemi brezit të atyre viteve, por edhe brezave të rinj. Në aktivitetin e zhvilluar në presidencë morën pjesë ambasadori I Gjermanisë në Tiranë, Peter Zingraf, familjarë si dhe disa nga qytetarë që u larguan nga vendi gjatë ngjarjeve të ambasadave në Korrik të vitit 1990.